Në prag të festave të fund viti, Shoqata Human International çeli si parin e panajirit tradicional me punime artizanale, të cilat mbajnë veshur ngjyrat e këtyre festave. Në emrin pazari Krishtlindjeve, gra nga zona të ndryshme të Shqipërisë, përfshir këtu Kuksin, Shkodrën, Beratin, Ersekën dhe Bathoren, servirën punime të ndryshme artizanale në një ambient të posaçëm për të gjithë qytetarët e Tiranës. Për presidentin e shoqatës Human International, panajiri ka si qëllim promovimin e punës së veçantë të grave shqiptare dhe sensibilizimin social. Tirana Woman International Group. Shoqata jon ka si antar 92 gra nga e gjithë Shqipëria. Qëllimi i këtij panajiri është promovimi i punëve artizanale të të gjithë grave dhe ndihma që do të marrin ekonomikisht. Ne kemi shkuar në të gjithë Shqipërinë për të mbledhur këto punë të veçanta artizanale. Vetë pjesëmarrëset e panajirit pazari Krishtlindjeve pohojnë për kanali 7 se interesi për punët e tyre ka qenë i lartë. Është në fakt shumë e gëzueshme dita sot, edhe për shitjet, edhe për atmosferën që krijohet. Sot janë paraqitur ca gjëra shumë të bukura për ne, me natyrë krishtlindjesh, për të inkurajuar njëra tjetrën edhe për të nxjerrë pa virtyt, po, gjërat e bukura që gratë bëjnë. Këtu ka produkte që i kanë bërë gratë shtëpiake kuksiane, kryesisht të traditës tonë, që janë punimet e leshit, janë qëlima si xhade. Ne kemi punimet tona, punime me dru, preferohen shumë, janë gjithë pamjet e vjetra të qyteteve të ndryshme. Në stendën e panajirit zini një vend të veçantë, punimet e personave me aftësi të kufizuar nga qyteti i Beratit. Ne kemi mbështetur edhe qendrën e personave me aftësi të kufizuar në Berat, në mënyrë që ato të shisin produkte të bëra nga personat me aftësi të kufizuara dhe të rrisin fondet për të zhvilluar aktivitete të mëtejshme dhe të forcojnë dhe të zhvillojnë qëndrimin e tyre, mjedisin e tyre. Krahas Tiranës, Shoqata Human International përgjatë festave të fundvitit do të vijojë aktivitetet sensibilizuese dhe në qytete të tjera në Shqipëri.